Ambasadori amerikan në Serbi Christopher Hill e ka cilësuar paktin e Ohrit me rëndësi shumë të madhe. Ai thot se SBA-t kanë pasur një rol të jashtëzakonshëm në marrëveshjen e Ohrit, kushton se palët duhet pranojnë edhe gjërat vështira. Hill flet edhe për reciprocitetin ku thot se dialogu i Brukselit nuk parashen një gjë të tillë. E di se shumë njerëz në Preshev mendojnë se është dashur të përfshihet edhe çështja e Preshevës në këtë marrëveshje. Këto çështje duhet të zgjidhen brenda e Serbisë me standarde që janë universale për të gjithë. Procesi i dialogut është duke vazhduar që nga viti 2013. Mendoj se BE-a e ka marrë një detyrë të vështirë dhe dialogu i Brukselit nuk parashë reciprocitet, të shprehur Hill. Matea i thot se kushtetuta e Serbisë shprehet se komuniteti shqiptar duhet i ketë të gjitha të drejtat si të gjitha komunitetet e tjera. Dialogu i Brukselit, i cili kulmoi me marrëveshjen e Ohrit, ka të bëjë me adresimin e problemeve mes Kosovës dhe Serbisë, dhe nëse kjo marrëveshje është e suksesshme, mendoj se kjo do t'i ndihmojë të gjithë rajonit që të krijojë rrethana të reja, ku kufijtë do t'i ndajnë njerëzit, thot Hill. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.